prej disa kohë është tashmë ka nisur dhe vaksinimi anti-Covid dhe në vendet evropiane, si pas qendrës evropiane për perëndelimin dhe kontrollin e sëmundjeve, tregohet se janë shpërndarë më shumë se 85 milion dozat vaksinës anti-Covid në këto vende, të cilat faktikisht janë në vendet e bashkimit evropian, por njëkohësisht dhe në zonën ekonomike evropiane. Milionet e tjera gjithashtu janë duke u pritur të mbërrin në këto vende para muajve të verës. Sigur se vini re, këto janë 4 nga vaksinat e cilat tashmë janë të miratuara dhe janë duke u përdorur në këto vendet evropiane, Pfizer në bashkëpunim me BioNTech, Moderna, AstraZeneca dhe vaksina anti-Covid me një dozë të vetme, Johnson & Johnson. Le të shohim edhe disa të dhënat e tjera të cilat lidhen me mesataren e këtyre dozave dhe vaksinimin cili është bërë në këto vendet evropiane. Fillimisht tani nisim që Bashkimi Evropian shpesh herë është kritikuar se ka patur disa ngadalësi për sa i përket shpërndarjes së vaksinave anti-Covid dhe disa probleme të cilat shumë vende të BE-s i kanë raportuar. Por nëse shohim të dhëna dhe bëjmë një krahasim mes BE-s, Britanisë dhe SBA-s, shohim që Bashkimi Evropian një dozë të vetme e ka shpërndar në rreth 11% të popullsisë së saj, pra e ka vaksinuar 11% të popullsisë së saj, kurse në rastin e Britanisë dhe në SBA vëmë re që numri është akoma dhe më i madh. Britania një dozë vaksine e ka dhënë rreth 45% të popullsisë së saj, kurse në rastin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës një dozë vaksine anti-Covid është shpërndar në 30% të popullsisë së saj. Dhe nëse do shohim edhe këtë grafik, do të vëmë re se vendet në BE të cilat kanë marrë dozat me numër më të madh të vaksinave anti-Covid janë Gjermania, Franca, Italia, Spanja, të cilat ndiqen më pas dhe nga vendet e tjera të blokut.